Instituti Demokratik I Kosovës konsideron se brishtësia e numrave të koalicionit qeveritar ka bërë që mos të sigurohet shumica minimale as për ligje të thjeshta. Bazuar në planin legislativ të qeverisë së Kosovës, si dhe projekt ligje të iniciuara nga vetë deputetët, agenda legislative e kuvendit për këtë vit përfshin gjithsej 138 projekt ligje. Gjatë këti sesioni, kuvendi ka arritur që të miratoj vetëm 10 prej këtyre projekt ligjeve, apo në përqindje vetëm 7% e numrit të përgjithshëm të projekt ligjeve të planifikuara. Në komisionet parlamentare në procedurë të shqyrtimit janë edhe 8 projekt ligje tjera, ndërsa 120 projekt ligje, apo 87% e projekt ligjeve nuk janë proceduar fare në kuvend nga ana e qeverisë. Si pas KDI-s, kuvendi do të duhej të vazhdon dhe punimet për të shqyrtuar 8 projekt ligje që janë në procedurë për rimkëmbjen ekonomike. Puna e kuvendit të Kosovës gjatë kësaj periude vetë se ka qenë minimale, sidomos për periudën 3 mujore nga muaj i mars deri në muaj i maj, për gjatë së cilës performanca e punës e kuvendit ka qenë pothuajse në nivelin 0, për shkak edhe të problemeve politike, mirë po edhe për shkak të punës e cila është lidhur me çështjen e pandemisë. Në konferencën për media të KDI-s u tha se grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje ka qenë më aktivi me pyetje parlamentare, derisa u kritikua sjellja jo parlamentare e disa deputeteve gjatë këtij sesioni.